Një projekt vendim tjetër shumë i rëndësishëm, i cili u aprovua sot, është miratimi i kontratës koncesionit me partneritet publik-privat për projektin ndërtimin dhe mirëmbajtjen e portit të integruar në triportin Vlorë. Ky është një projekt që ne e kemi padyshim thonë prej kohësh edhe në Parlamentin Shqiptar, por edhe në takimet që kemi pasur në zonën e Vlorës. Triporti do të jetë porti më i ri, modern, i ndërtuar në portin në zonën e Vlorës, i cili do jetë një port i integruar, ku sot ka vetëm shërbimet e peshkimit, por në të ardhme do të ketë të gjitha shërbimet komerciale, bazuar në kalatat e reja që do të ndërtohen atje, sigurisht duke akomoduar edhe pjesën e peshkimit, por mbi të gjitha edhe mirëmbajtjen e anijeve, një pjesë e munguar deri më sot, që shpesh peshkatarët apo dhe subjektet tjera duhet i drejtoheshin Italisë për ta bërë këtë gjë. Është një nga kontratat më të mira të partneritetit privat dhe publik që ne kemi nënshkruar dhe do ta vëmë zbatim menjëherë pas zbardhjes në fletoren zyrtare. Pasi parashikohet që ky financim të filloj të paguhet nga shteti shqiptar vetëm në momentin kur projekti do të ketë përfunduar së ndërtuari dhe në nisjen e parë të operimeve. Kështu që nga të ardhurat që vetë porti do të krijoj, do të jetë momenti që do të filloj që të paguhet pra e gjithë shuma e këti projekti. Deri atër, Republika e Shqipërisë, Qeveria Shqiptare nuk do të ketë asnjë detyrim financiar.